Se nga jugu. Këtë rubrikë po e filloj me Lule Mali, një bashkëpunim interesant mes Olsi Bylyku dhe Gjovalin Shani. Qofshti burrë që s'janë alfadin prej petalit sa i delari. Muzika dhe teksti janë realizuar nga vetë Bylyku, kurse producent është Alex Gjëmpalaj. Burrit lulja ma e mirë midis, o tuksi midis o burrit me. Ana vizuele u punua nga MVC Production. Që këputi lulen e malit me rujt si syt e balit. Pa pasar per la vida, yeah. I hajnë to mamacita. Dy javë më parë, në Zoom ju raportoi për rikthimin e Baba Stars, e gjatë kësaj jave erdhi Haj 10, nga ky grup ku për shkrimin e tekstit janë përkujdes vetë ata, të cilët kanë bërë dhe melodin, bëhet fjalë për Getoar Selimi, Mike, Skivi, Onat e Kozman. Pa pasar per la vida, yeah. Miksimi dhe masterizimi u realizuan nga Big Deal Records, i cili bëri dhe muzikën bashkë me Lee Beats. Money every day na bin si refreni. Kur që soheri po sillet si Big Ben. Ana vizuele u punua nga Sequence. To mamacita, yeah. Jetë si dojna pare, yeah. Akoma keq Se ti me dit E me kuptu që pa. Sabi Bekteshi ka publikuar projektin e ri që mban titullin Ku është babi? E me kuptu që pa bab je rrit. Tekstin e së cilës e ka shkruar Trashigim Zeneli, i cili është përkujdesur dhe për muzikën. Orkestrimin e ka realizuar Fisnik Bajrami. Këtë vendim se kisha prit, s'kam besu se vjen kjo. Për më shumë ndiqeni këtë premierë. Kam besu se vjen kjo dit. Kush mi qan e kush mi qan, hallet kush mi qan. Kush mi qan erdhi nga Energy Band dhe Irkenc Hyka. Se pas te unë po qme. Producent është vetë Irkenci dhe studio e tij Unix Music. Të këm në vena. Për videoklipin e këtij projekti muzikor u përkujdes Visar The Director. Kush mi qan e kush mi qan, hallet kush mi qan. Terror, terror, vrasje pa sensor. Unë nuk mërzita, vjen dita kur shon televizor, ah. Terror, thot Stresi në prurjen e re, tekstin e ka shkruar vetë ai. Si m'fal, lindi nona as gan djal. Biti është punuar nga Rilo, kurse për orkestrimin dhe masterizimin u përkujdes Ek Pro Records. Për më shumë ndiqeni këtë premierë. Po bjen nata si mallkim, rrugt, dridhen për krizë, gjaku. U kon not me shi, gjithë qka u shkatru, beta vet, bete pa mu. Art Rushiti publikoi projektin e ri të zhanrit balad që mban titullin Shko. Shko, se të unë s'kiven, mos harro. Tekstin e ka shkruar vetë ai, i cili ka bërë dhe melodinë. Te unë mos u kthe. Producent është Gëzim Lazri, kurse ana vizuele u punua nga Mars Studio. Shko, se të unë s'kiven. Dashin e vjetër, tjetri s'ja fali. Ndryshon lokacioni i koncertit Supernova të Dafina Zeqirit. Dhe më ta fali. Për arsye institucionale dhe të jashtme ndaj organizatorëve. Dashin e vjetër, tjetri s'ja fali. Koncerti këngëtares, i cili është planifikuar të mbajë në sallën 1 Tetore, tani do të zhvillohet në sallën e madhe të Pallatit të Rinisë. Lajmin e ka bërë të ditur bashkëshorti Dafinës, njëherësh menaxheri Kreshnik Gjergji. Për ndryshe, të gjitha biletat e blera janë të vlefshme e nuk do të kërkohet asnjë veprim shtesë nga ana e publikut. Edhe këtë not, si çdo not, me gut e ndur, saj pa fat je. Bardi së shpejti vjen me një projekt të ri. Në fakt, bëhet fjalë për EP-n, të cilën ai e ka njoftuar përmes Instagramit. Më fal, s'jam tatu, s'muj me nejt për gjithmonë. E di, kom gabu, po jeta e ron, ka thënë ai. E fansat janë në ethe duke prit risinë e këngëtarit. Sonte ti ka ume edhe këtë not, si çdo not, me got e n'dorë, sa i pa fat.